Ndërsa qyteti Durrësit është zbukuruar për festat e nëntorit, ato të çlirimit dhe pavarësisë, ditët e fundit janë shfaqur në qytet dhe disa vizatime të kryqit nazist. Svastika apo siç njihet ndryshe kryqi nazist, shihet në shumë rrugë të qytetit. Me bojë të kuqe apo të zezë, svastika shfaqet sidomos në qepene e dyqanësh apo kabina elektrike. Simboli nazist shfaqet pikërisht në këtë periudhë ku qyteti bregdetar kujtoi më 14 nëntor 77 vjetorin e çlirimit, ndërsa po përgatitet për festat e nëntorit që përkojnë me pavarësinë dhe çlirimin e vendit. Për të moshuarit e Durrësit, vizatimet e kryqit të thyer janë shqetësuese, ndërsa mendojnë se ato mund t'jenë bërë nga të rinj që nuk e njohin sakt këtë simbol. Është për moshnjën e veri, është urrëtitje ndaj këtyre njerëzve, sepse në asnjë mënyrë ky shtet, ky popull nuk mund të pranojë më kthim mbrapa në një regjim të tillë kaq gjakatar, kaq në fashist, dhe organizata jonë e veteranëve do bëjë çmos të sensibilizojë njerëzit që kudo që të jenë origjina tyne, t'i godasim me forcë dhe të mos kemë mundësi të penetrojnë në këtë shoqëri demokratike që ne përpiqemi ta ndërtojmë me shumë mundë, me shumë dhirs. Mendimin tim është me që se janë prak festave të nëndorit, është dita e shpallës pavarësisë dhe qëtërimit, 28 dhe 29. Kam përshypi që për të shprehur urrëtitjen ndaj fashizmit në tërsi, kurse në veçanti mund të ketë elementi, mund të jetë pro nazis, po duk besoj. Unë gjykoj që ky fenomen ndodhe, unë të ta marë më shumë se si ringjallje të nazizmit. Unë kështu do të vlerësoj këte. Unë kështu e mendoj se duhet jetë kjo, është një ngjallje. Këto situatë të turbullta që përkalon bota, unë mendoj se kjo ka burimin. Të moshuarit që janë më të ndjeshëm ndaj këtyre çështjeve kërkojnë që struktura shtetërore të jenë më të vëmendshme dhe më reaguese në raste të tilla.